Interesat bëhet gati kujtim gashi nga Partia Demokratike e Kosovës për t'ju drejtuar gazetarëve që kanë interesim gjatë atje. Atare, faleminderit për pranimin, të dashur qytetarët Prizrenit, të dashur përfaqësues të mediave. Në bazë të informatave që kemi marrë nga tereni dhe rezultateve të exit pollit, Prizreni tashmë ka vendosur për ndryshim. Është një natë e mrekullueshme për komunitetin dhe për të gjithë qytetarët e komunës Prizrenit. Dëshiroj t'i falenderoj të gjithë qytetarët që treguan një kulturë të lartë sot gjatë procesit të votimit. Është shumë e rëndësishme që keni dalë për të votuar për ndryshim. Shpreh minjorin tim të thellë si kryetari i shtabit, kryetari totaj dhe të gjithë anëtarëve e aktivistëve të partisë tonë, e të gjithë atyre që kanë vendosur përmes votës për të ndryshuar qeverisin e Prizrenit. Por nuk është koha për të festuar akoma, pasi që nata nuk ka mbaruar ende. Duhet të presim rezultatet e numrimit të votave dhe shpallën zyrtare të tyre. Prandaj, u kërkoj të gjithë vëzhguesve, komisionerët dhe anëtarëve tonë në përqendrat e votimit që të qëndrojnë deri në fund dhe të numrojnë çdo vot të qytetarëve të komunës së Prizrenit të cilët sonde kanë vendosur për ndryshim. Rezultatet e marra nga vota e qytetarëve duhet ta ruajmë dhe me seriozitetin më të madh duhet të punojmë deri në përfundimin e këtij procesi. Ditë të mira po vijnë për Prizrenit dhe për qytetarët e tij. Dëgjojmë shumë shpejt pasi që të kemi rezultatet e para zyrtare nga qendrat e votimit.